Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Ma ba'd. Javën e kaluar filluam me fol rreth temës për cilësitë e bashkëshortës së mirë. Dhe thamë se kjo temë është shumë e rëndësishme, sidomos për këtë kohë, kur gruaja vazhdimisht i ekspozohet në ideologjive, mendimeve, opinioneve, keqdashse, pra qëllëmkëqia, që dëshirojnë me largu edhe me heq prej gruas lirësinë edhe nderin e saj që ja ka jep Islami. Dhe këto pjesëleqe edhe këto hedhurinë edhe mbeturinë në kohën e sotshme gruas mundet me ardhë edhe do thot me ju shfaqet duke qenë brenda shtëpisë saj. Po mjafton me hap televizorin ose kompjuterin edhe do thot gruaja pastaj të ekspozohet, e nëse Allah nuk e ruan edhe të ndikohet për këtyre ideologjive. Dhe i përmenum se cilat do të jenë cilësitë, disa prej cilësive të bashkëshortës mirë që kanë ardhur në Kur'an dhe në Sunet pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, sonte inshallah do të vazhdojmë. I përmend disa tjera, në radhë është, pa cilat do të jenë cilësitë e gruas ose bashkëshortës së mirë në raport me burrin e saj, pra sa i përket obligimeve edhe drejtave që i ka bashkëshorti i saj ndaj gruas së mirë apo ndaj bashkëshortës së mirë. Edhe për këto kanë ardhur disa hadithe të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, ne do t'i lexojmë pra ato. Për këtyre haditheve, pra janë hadithet të cilat e përshkruajnë ose i tregojnë cilësitë e gruas bashkëshortës së mirë në raport me burrin e saj. Pra për të parave që përmendën këto haditha është që gruaja do të vazhdimisht mundohet të kujdeset edhe të kushtojë rëndësi që ta gëzoj burrin e saj. Po të fos gëzim, hare dhe lumturi në zemrën e burrit të saj, sidomos atëherë kur ai e shikon. Pasar që e shikon, ai do të shohte ajo pra në dukjen e saj, në pamjen e saj, në formën e saj, trupin e saj dhe rrobat e saj, ato gjëra që e gëzojnë edhe fusin lumturi në zemrën e burrit. Pra gruaja ka për detyrë që këtë e ka dhe obligim, mund të themi, që të mundohet të realizoj këtë gjë. Kjo nga një aspekt. Aspekti tjetër është se gruaja vazhdimisht do të ta trajnoj veten e saj, pra ta bëj shprehi edhe zakon që gjithmonë t'i bindet edhe t'i përgjigjet urdhnave të burrit të saj. Po pa treguar kurfar kundërshtimi, apo me një madhësie, apo kryelartësie, e kështu me radhë. Për këto, mjafton të lexojmë hadithën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, që ka ardhur te Suneni e Nesaiut prej Abu Hurairës radhiyallahu anhu, ku thot eju nisa'i khair. Pra e kanë pyet pejgamberin sa cilat ngratë janë më të mira, cilat bashkëshorte janë më të mira. Atëherë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam është përgjigj elleti tasurruhu idha nadhara. Është ajo që e gëzon burrin e saj kur e shikon. Po kur e shikon burrin e saj, ai gëzohet. Wa tuti'uhu idha amara, dhe i bindet burrit e saj kur ai urdhëron me diçka. Wa la tukhalifuhu fi nafsiha wa maliha bima yakrah. Edhe nuk e kundërshton burrin e saj as në veten e saj, as në pasurinë e saj, me gjëra që nuk i pëlqen apo nuk i don burrit e saj. Pra kështu po e përshkruan pejgamberi sallallahu alaihi wasallam sa i përket se do të jenë cilësitë e gruas dhe bashkëshortës mirë, pra nga aspekti i pamjes, i dukjes, i formës apo do thot kështu më radh, pra që gruaja do t'i kushtojë këto një rëndësi të jashtëzakonshme kësaj çështje. Pra që gjithmonë të mundohet që para burrit të saj edhe sa që ai të vijë në shtëpi, të shohte ajo pra një dukje dhe pamje që e gëzon atë. Po ashtu, sa i përket urdhnave, dëshirave ti, nevoja ti, edhe këto do të jenë gjithmonë synim apo qëllim i gruas, e ati kushtoj pra rëndësi që të mundohet të realizoj ato. Fatkeqësisht, shumë prej grave, do thot, nuk e din ose nuk njohin zbukurim dhe stolisje tjetër veç sa atëherë kur dëshiron me dalë prej shtëpisë. Pra në raste ndryshme, do thot kur shkon mu taku me gra tjera muslimane,
e kështu me radhë. Pra na këtu po flasim për gruan e bashkëshortës muslimane, e cila do thotë kur del jashtë shtëpisë nuk zbukurohet para burrave të huaj, ka sa që zbukurohet edhe stolisët kur del jashtë shtëpisë para burrave të huaj e bën haram. Mirë, po këto është fjala për gruan muslimane, pra e cila kujdeset që jashtë shtëpisë saj do thotë mos zbukurohet para burrave të saj. E ka pra shumë prej grave muslimane e kanë këtë defekt. Pra kur dëshiron me dalë prej shtëpisë saj, ka takim ose mbledhje, do thotë me motra të tjera muslimane, ose për ndonjë rast tjetër, do thotë atëherë fillon të stoliset apo të zbukurohet, të rregulloj rrobat e saj e kështu me radhë. Mirë, po kur është në raport me hakun, me drejtën e burrit të saj, atëherë do thotë ai e gjen ose kur të hyn në shtëpi e sheh që ajo ka rroba do thotë të vjetërsuara, apo do thotë prej saj dalin erëra dhe aroma jo të mira, apo do thotë të takon burrin e saj me flokë të shprishura e kështu me radhë. Pra këto janë cilësi që nuk do t'i ketë gruaja bashkëshortja e mirë muslimane, nga se e pengojnë ose e largojnë burrin e saj prej saj, pra burri i saj nuk ka dëshirë të afrohet asaj. Kurse në anën tjetër, do thotë ajo që është sa që del prej shtëpisë saj mundohet zbukurohet, do thotë stoliset, gjë që burri i saj nuk mund ta nuk e pret prej saj ose nuk e gjen ta e qoftë edhe të përfshinshin atij zbukurimi apo asaj stolise që vepron ajo kur del prej shtëpisë saj. Prandaj si ka mundësi pra që burri në zemrën e tij të ketë dëshirë për të këtë grua kur i ka këto cilësi të nënçmuara. Do thonë çfarë dashurie pastaj kjo gruaja pret pi burrit të saj që ta mbush krahërorin edhe gjoksin e tij ndaj saj. Kjo vërtet tregon që gruaja nuk mendon mirë rreth kësaj teme, rreth kësaj çështje. Pra nuk mendon rrugënalet me meditu se si ta realizoj një jetë përkryer, të plot bashkëtorë, pra një jetë e cila e ka arrit nivelet më të larta të martesës apo jetës bashkëtorë të mirë, ashtu siç e kërkon Islami. Shtoja këtu do thotë që shumë prej grave e kundërshtojnë urdhat e burrit të saj. Pra nuk i binden, nuk i përgjigjen urdhave të tij. Apo do thotë vazhdimisht i ankohen, qahen, do thotë zemërohen, edhe tregojnë një farë lloj irritimi, edhe do thotë vazhdimisht kanë ankesa ose në raport me burrin e saj ose ankesa tjera. Edhe kështu gruaja pra i sjell vetë të saj pa në shtëpinë saj, do thonë në shtëpinë e familjes saj, shtëpinë e bashkëshortit të saj, pra sjell një jetë e cila është vërtet jetë e trazuar, jetë e shqetësuar, do thotë jetë e cila do thotë vazhdimisht ka probleme e kështu me radhë. E kjo është shkak ose pasojë e atyre veprimeve apo gjestave që i vepron gruaja që u përmenden, pra me lart e kështu pra gruaja dëmton shumë veten e saj edhe jetën bashkëtorë. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në një hadith që transmetohet te Muslimi prej Jabir ibn Abdullah radhiyallahu anhu thotë: "Idha qadima ahadukum laylan fala ya'tiyanna ahlihi turuqan." Kur dikush prej juve vjen, po kthehet prej udhëtimit gjatë natës, atëherë mos të hynë te gruaja e tij gjatë do thotë befasisht gjatë natës. Pra le të pra deri në mëngjes e pastaj le të hynë në shtëpi. Pse ka thonë këto pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ka sëru ka thonë hatta tastahidda al-mughibatu wa tamtashit al-sha'satu. Në mënyrë që ajo gruaja e tij pra të përgatitet për to, të hiq qimet për vendeve të turshme edhe për në sqetullave kështu më radhë, edhe do thotë pastrohet edhe t'i kre flokët e saj kështu më radhë. Po këtu kemi një tërheqje të drejtës për pejgamberin sallallahu alaihi wasallam ndaj bashkëshortes se si do ta pres burrin e saj. Pra nuk do ta pres burrin e saj që ai pra me flokë të shprishura apo do thotë me aroma që dalin jo të mira, do thotë prej trupit saj, pra arsye se nuk i ka hek pra qimet që janë obligim në Islam të largohen për vende të turshme dhe kështu me radhë. Mirë po pra gruaja do ta pres burrin e saj në atë pastërtinë më të plotë, po në pamjen edhe dukjen edhe formën më të mirë, pra do të përgatitet edhe jetë e gatshme për burrin e saj, sidomos kur ai kthehet për një udhëtim të gjatë. Pra kjo është një çështje që gruaja vazhdimisht pra të jetë e gatshme dhe të përgatitet, madje në disa hadithe që do ta lexojmë, e shohim që
gratë e pejgamberit sa gratë në kohën e sahabëve kanë rregulluar dhe kanë përgatitur e kanë zbukuruar dhe shtëpinë e tyre. Kur është kthy burri, po pas një udhëtimi gjatë te gruaja ose te familja. Nana besimtare Aisha radiallahu anha tregon, thot kadima Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam min safarin fa wada'tu qiraman li fi janibin min al-bayt wa kana fihi tasawir. Një ditë thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam kthye për një udhëtim, thot edhe ne vendosa një lloj perde në shtëpi. Po kiram është perdja do që ka pas do thot ngjyra ndryshme, po kjo që ka vendosur Aisha ka pas edhe imazhe. Kto para se me kalu me lezu pjesën tjetër hadithit, na do të ndalmë dhe të mendojmë se pse ka vepruar këtë gjë Aisha radhiyallahu anha. Nga sa e ka dëshiruar që kur kthehet pejgamberi sa në shtëpinë e tij, po ta gjej ato në gjendjen më të mirë, më të bukur. Po që edhe shtëpia e tij të jetë e përgatitur dhe të jetë, të thotë, e rregulluar, ashtu siç dëshiron burri pra me pa shtëpinë e tij, po gjithashtu edhe gruaja që është pa më lart duhet ta rregullojë ose ta zbukurojë veten e saj. Mirë po pejgamberi sallallahu alajhi wasallam kur ka pa këto imazhe, është zemëruar edhe ka larguar me forcë pra atë perdën, edhe pastaj ka treguar Aisha radhiyallahu që kjo është haram. Sidoqoftë, ne përfitojmë për këtij hadithi që çfarë gruaja duhet ta rregullojë, ta ndresh shtëpinë e saj, edhe të përgatitet pra në mënyrën më të mirë, më të bukur për me prit burrin e saj kur ai kthehet për një udhëtim të gjatë. Pra edhe në veten e saj duhet të rregullohet, ndreshet, po të zbukurohet të stoliset, po ashtu do thotë edhe shtëpinë e saj, siç e pam prej këtij hadithit pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Gjithashtu, për cilësive tjera që përmend në hadithe është një hadith që transmetuar te Mu'jam at-Tabarani prej Anas ibn Malikut radhiyallahu anhu, i cili tregon se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë ela ukhbirukum bi nisaikum fil janna. A doni t'ju njoftoj edhe t'ju tregoj se cilat janë gratë e juaja, bashkëshortet e juaja në xhenet. Po këto pejgamberi sa zakonisht kështu i ka filluar disa prej haditheve të tij, në mënyrë që me nxit interesin edhe mi ngasmu zemrat edhe veshet pra dëgjimin e atyre që kanë qenë duke i dëgju hadithat e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, ka dashur me nxit kurreshtin e tyre. Po a doni të shkruaj cilat janë gratë më të mira. Po pi bashkëshortet e juaja që janë në xhenet. Po pejgamberi para se mi përmend cilësitë edhe atributet e këtyre bashkëshorteve, po don me tregu se ajo grua që i ka këto cilësi, po të vërtetshme, edhe këto tipare të bekuara, do të jetë prej atyre që e meritojnë, prej atyre grave që e meritojnë hyrjen në xhenet. Po prej atyre grave që nëse tërë jetën e saj e ka kaluar me këto cilësi, atëherë është e gatshme edhe do thotë e meriton hyrjen në xhenet, të jetë prej banorëve të xhenet. Atëherë pejgamberi sa kanë kullu wadudin walud, çdo grua e dashur edhe që lind shumë. Për këto inshallah do të flasim në hadithën më poshtë për këtë cilësi. Idha ghadibat aw usiya ilayha aw ghadaba zawjuha. Pastaj përmend tri cilësi. Thot kur ajo zemrohet ose burri i saj sillet keq ndaj saj, apo kur zemrohet vet burri i saj, pra këto tri cilësi. Çfarë duhet me vepru gruaja? Thot qalat hadhihi yadi fi yadik. I thot burrit të saj, kjo është dora ime mbi dorën tënde, pra vendos dorën e saj mbi dorën e burrit të saj. Ala la aktahilu bi ghamdin hatta tarda. Unë s'kam me vënu gjumë në syrin tim, pra nuk do të qetësohem, nuk do të rahatohem, edhe nuk do të flej, pra nuk do të pushoj tërë natën derisa ti i kënaqur me mua. Pra nuk do të ndjej qetësi dhe prehje derisa ti jesh i kënaqur me mua. Pra të ma falësh nëse është pra problemi prej saj, apo të qetësohesh edhe të largosh ato zemrime dhe hidhime. Pa për mëson për këtë grua, po thotë khairu nisaikum. Kjo është bashkëshortja më e mirë. Ne e shohim fatkeqësisht e shumë prej bashkëshorteve për grave nuk i kushtojnë rëndësi kësaj gjë. Pra se ka problem nëse flan në 2 net në javë, ndoshta disa gra dhe një muaj më shumë, edhe burri i saj vazhdon me qenë i zemruar dhe hidhruar me të. Sikur kjo çështje mos të ketë bëj fare me të. Sikur kjo gruaja mos pra të llogaris që një ditë do të takoj Allahun subhanahu wa taala dhe Allah ka më marrë llogari për këto çështje.
edhe për këto gjëra apo veprimet e saj. Prandaj gruaja së pari para se ti veproj këto udhëzime që po na vijnë për pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, po do ta di se kur ajo i zbaton këto mësime të pejgamberit sa më të kujt po i bindet. Pra gruaja këto duhet të ketë kujdes që sa më lart mos më ra pre disa ideologjive apo ideve të gabuara edhe devijuese që tentojnë që gruan me prish ose raportet e saj me prish me burrin e saj. Pra mos më qenë ajo nën urdhnat apo nën bindjen e burrit të saj. Pra grua duhet ta di se ajo kur i zbaton këto urdhnat pejgamberit sa më këto mësime ajo i bindet Allahut subhanahu wa taala, Zotit të botëve. Allahu i cili e ka kriju, e ka urdhëruar me veprim këtë mënyrë. Prandaj Allahu subhanahu wa taala din më së miri se çfarë i duhet gruas do thotë në raport me burrin e saj, çfarë duhet veprojë, si duhet sillet, si duhet të bindet burrit të saj e kështu me radhë. Prandaj e ka për obligim pra të mundohet të zbatojë këto drejta edhe të kryejë këto obligime urdhnat të Allahut subhanahu wa taala që i ka bërë si detyrë ndaj saj, në mënyrë që me jetu një jetë të mirë, një jetë të bekuar, do thotë një jetë fisnike e kështu me radhë. Gjithashtu pi cilësive të gruas së devotshme janë ato cilësi që përmenden në hadithin që transmetohet te Suneni Behaqiut prej Abu Udhejne as-Sadafi, i cili tregon se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë khairu nisaikum al-wadudul walud al-muwatiya al-muwasiya idha taqina Allah. Bashkëshortët më të mira në mesin e juaj, pra gratë më të mira të juajet janë ato që janë dashura, që lindin shumë, që janë të bindura edhe të ngushëlluese. Mirë po me kusht që janë pas frikë Allahut subhanahu wa taala. Wa sharru nisaikum al-mutabarrijat wal-mutakhayyilat, kurse gratë bashkëshortët më të këqija janë ato që zbukurohen, stolisen, pra kur dalin jashtë shtëpisë, to nuk mbulon ashtu siç i ka urdhëruar Allahu, edhe që janë kryelarta, pra mendje mëdha. Wa hunna al-munafiqat, dhe këto janë hipokritët, ato janë la yadkhulu al-jannata minhunna illa mithlu al-ghurab al-a'sam. Edhe për këtyre grave nuk hin xhenet vetëm se një pakicë e vogël. Por këto sfari për shohim se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam po i përmend se janë von fillën hadithit cilësitë të gruas edhe bashkëshortes të mirë, devotshme. E para bëhet është el-wadud. Kjo vërtet është një cilësi e vërtetshme, do thonë një tipar i lavdruar që duhet ta ketë gruaja edhe bashkëshortja e mirë. Po me qenë e dashur, po me dash burrin e saj dhe më mundu që sa më shumë me hyjë në zemrën e burrit të saj, me fitu zemrën e burrit të saj. Po në përgjithësi për nësëm po thotë gruaja duhet të jetë e dashur, pra me ata që duhet të përfitoj zemrat e tyre, po prindërit, vëllezërit e saj është më radhë mirë, po hakun e drejtën më të madhe në këtë aspekt do ta ketë pra burri i saj. Po duhet mundohet gruaja që do thotë sa më shumë ta fitoj zemrën e burrit të saj, sa më shumë të fitoj ndjenjat edhe dashurinë e tij. Do duke përdorur fjalë të mira, fjalë të bukura, do thotë tëmbla, pastaj mundohet me fitu zemrën e burrit të saj, pra me hyrë në zemrën e tij edhe me shtu dashurinë e tij ndaj saj, do me sjelljet e saj, me gjestet e saj, që është më lart me dukjen, pamjen, formën, rrobat e saj, po ashtu edhe do thotë përmes fjalëve e kështu me radhë. Pra me fitu zemrën e burrit të saj, se me shtu dashurinë në zemrën e burrit të saj, po kjo bëhet ose përmes fjalëve, ose përmes dukjes, ose përmes pamjes, ose përmes do thotë rrobave, formës e kështu me radhë sa më lart, ose përmes veprave, po gjithashtu që është një më rëndësishme përmes sjelljes, përmes sjelljes të mira dhe moraleve të larta. Pejgamberi sa sa thotë cilësia e dytë është el-walud. El-walud do thonë është ajo që lind shumë. Kjo është një cilësi apo tipar i mirë i lavdruar te gruaja. Apo janë sa kjo është pigrave më të mira. Mirë po nëse gruaja ka ndonjë problem shëndetësor, ka ndonjë smundje apo diçka ngjashme, atëherë kjo gjë nuk e dëmton atë edhe nuk llogaritet për atyre grave që do thotë ka qenë mangët ose neglizhente, ose do thotë u mundu që me ndërprej lindjen ose lindjet e saj. Allah subhanahu wa taala nuk e merr në llogari nëse ajo ka ndonjë arsye sheriatike të lehtëshme. Kjo nuk e dëmton fare fenë e saj ose që ajo
thotë përjashtohet pi grave ose pi bashkëshortëve të mirë. Mirë po nëse gruaja është prej atyre që lind, mirë po megjithatë mundohet që me ndërprej lindjet, pra nuk e vazhdon lindjet, e kështu me radhë do thotë me mjete ndryshme, atëherë kjo është një gjë që e dëmton shumë gruan, bashkëshortën, pra dëmton shumë fenë edhe imanin e saj. Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam në hadith tjetër ka thënë tazawwajul wadud al walud, martani ato gra që janë dashura dhe që lindin shumë, fa inni mukathirun bikum ul umam yawm al qiyamah, nga sa unë do të mburrna me numrin e shumë t'juaj në ditën e Kiametit. Pra gruaja do të mundohet që sa më shumë me lind, sa më shumë me sjell një jetë, do thonë prej fëmijëve, dhe mi marr shkaqet, do thotë për këtë çështje. Pastaj mi marr shkaqet që ata fëmijë me eduku, edhe mi rrit, do thonë më kujdes për ta dhe mi eduku në frymën islame. Pra gruaja do të llogarisë që fëmijët e saj do të jenë fëmijë që janë dobishëm për shoqërinë islame, pra pse jo të jenë për dietarëve apo për thirrësave në islam, pra që do të bëjnë dobi muslimanëve në përgjithësi edhe islamit, pa festë Allahu subhanahu wa taala. Prandaj gruaja në fillim të martesës, pra në çastet e para të martesës, do të bëjnë një lloj bisede mes saj edhe Allahu subhanahu wa taala. Do thonë ndoshta Allahu shpresoj që Allahu subhanahu wa taala të më nderoj me fëmijë, qofshin djem apo vajza, që do të jenë dobishëm për shoqërinë islame, për muslimanët, do thonë nëse janë prej djemve gjithashtu që të jenë prej dietarëve, të muslimanëve, për thirrësave të hajrit, pa që thirrën njerëz në fenë Allahu subhanahu wa taala, pse jo për imamave të kësaj fe, e kështu me radhë do thotë asaj shkruhet shpërblim i madh te Allahu subhanahu wa taala, pastaj nëse mundohet këto me realizu gjatë jetës së saj, pra që më eduku dhe më kujdes ashtu siç duhet për këta fëmijë. Cilësia e tretë që po përmendet në hadith thotë al-muwatiya. Na e përkthym e bindur, mirë po al-muwatiya ka në kuptim më të gjerë. Pra muwatiya është ajo gruaja që nuk është as e ashpër as e vrazhët. Pra nuk është e ashpër në fjalët e saj, po as nuk është e vrazhët në zemrën e saj. Pra është gruaja që bindet, e dëgjon edhe i përgjigjet urnave të bashkëshortit të saj. Pra as që është më lart tregon mendjemallësi, as nuk tregon kryelartësi, to nuk i kundërshton burrin e saj, nuk largohet prej tij e kështu me radhë. Pra nuk ka zemër të ngurtë, mirë po zemrën ka plot mëshirë dhe dashuri ndaj burrit. Pra kjo është muwatiya. Cilësia tjetër po thotë el-muwasiya, pra është ajo që e ngushëllon burrin e saj. Pra gjithmonë i gjenden pranë burrit të saj. Sa që ai ka probleme ose shqetësime, ajo mundohet më ngushëllu, pra ndihmon burrin e saj në hajër, në punë të mira, edhe që pra burri i saj të jetë adhurues më i madh ndaj Allahu subhanahu wa taala, edhe mundohet pra me ndihmu burrit saj dhe me ngushëllu, pra me ndihmu që gjithmonë ai me arrit lumturinë, edhe me arrit pra shpëtimin, pra në këtë botë dhe botën tjetër. Këto cilësi pejgamberi sa po i kurzon thotë idha taqin Allah. Idha taqin Allah, nëse ato e kanë frikë Allahun. Pra këto cilësi që u përmend më lart i bojnë dobi gruas, nëse ajo e ka frikë Allahun subhanahu wa taala. Pra nëse gruaja është e dashur, që lind shumë, që i bindet burrit, edhe që është ngushëlluese, mirë po gjitha këto cilësi po mundohet me përmbajt për shkak të interesave ose dobive të kësaj bote. Atë kjo nuk llogaritet grua që ka frikë Allahun subhanahu wa taala, edhe nuk përfiton shumë prej këtyre cilësive. Mirë po nëse me gjitha këto cilësi mundohet më pajisë edhe më stolis, edhe këto i vepron për shkak se e dëshiron kënaqësinë e Allahut subhanahu wa taala, pra me arrit kënaqësinë dhe dashurinë e Allahut subhanahu wa taala dhe shpërblimin prej tij, pra ka frikë Allahun, atëherë kjo është ajo, ose këto janë ato cilësi që i bojnë dobi gruas. Po s'parin këtë botë, pastaj edhe në botën tjetër kur shkon te Allahu subhanahu wa taala. Pastaj bëran sa mbullet gratë më të këqija, dhe bashkëshortet më të këqija janë el-mutabarrijat. El-mutabarrija është ajo gruaja që del e stolisur edhe zbukuruar prej shtëpisë saj. Po del me ato rrobat, mundohet me qenë rrobat më të bukura, më të stolisura, të parfumosura e kështu me radhë. Po çu shka në hadithe tjera, që shkam i lexuar poshtë, kjo grua bëhet objektiv i shejtanit. Po shejtani përmes saj mundohet me korruptu shoqërinë, po me prish shoqërinë edhe komunitetin e musliman. Po nëse gruaja del në këtë fund prej shtëpisë saj, atëherë bëhet një lloj ushtari i iblisit, i shejtanit, që përmes saj mundohet të mi prish të thotë nderin, moralin
edhe mi korruptu njerëz edhe fenë e tyre, pra mi prish shoqërinë islame. Nga se shejtani përmes saj mundohet pra me nxit edhe me fut, do thot fitne, joshje, edhe do thot mu përhap edhe mu shpenda pra gjërat e pamoralshme, immoraliteti e kështu me radhë. Me her pasajnë për jasën vëtë el-mutekhejjilat, kryelartat ose mendjemdhajet. Të po e shumë se si pejgamberi sallallahu alaihi wasallam po e ndërlidh pra zbukurimin ose do thot stolisjen jashtë shtëpisë, pra gruaja kur dalë pa mbuluar ose stolisur e zbukuruar kështu me radhë jashtë shtëpisë saj po ndërlidh edhe me kryelartësinë apo me mendjemallësinë. Pa dyshim që ka në lidhje në kusht mes këtyre dy cilësive. Pa gruaja që është kur dalë prej shtëpisë saj e zbukuruar, do thotë e parfumosur, e stolisur me gjitha llojet e stolive dhe bukurive kështu me radhë, atëherë a ka mundësi që kjo gruaja kur dalë prej shtëpisë saj të jetë e thjesht, modeste, do thotë e nështruar e për ulur ndaj Allahut subhanahu wa taala? Kurse si. Kjo nuk ka mundësi, pastaj kjo gruaja të ketë këto cilësi të thjeshtësisë dhe të modestisë. Mirë pa ajo ka me dalë, pra krye lart, me ndjemëdhaje, ka me mendu që është më ngritur se gjitha tjerat, ka me pas vetë pëlqim, do t'i pëlqej vetja saj, pamja saj, dukja saj, e kështu me radhë. Pra ka në lidhje të ngushtë mes të berrugjit, pra zhveshjes, ose zbukurimit edhe stolisës jashtë shtëpisë edhe mes kryelartësisë. Gjithashtu e kundërta e saj, pra ka lidhje në ngushtë mes thjeshtësisë edhe turpit. Pra gruaja e cila është e thjeshtë, po mundohet me qenë e thjeshtë, zemra e saj është e mbushur plot me turp ndaj Allahut subhanahu wa taala. A gruaja e cila zhveshet edhe do thonë zbukurohet jashtë shtëpisë saj, atëherë ka hedhur prej saj këtë rrobën e turpit edhe në vend saj e ka vesh rrobën e mendjemallësisë, vetë pëlqimit, mashtrimit e kështu me radhë. E kjo vërtet një grua që ka cilësi të këtilla, do thonë i bën dëm shumë vetes saj, jetës saj, do thotë edhe jetës bashkëshortore e kështu me radhë. Prandaj pejgamberi sallallahu alajhi wasallam po thotë për shumë këtë mënyrë, pra ato gratë më të këqija janë ato që zbukurohen e stolisën jashtë shtëpisë, pra jashtë normave islame, edhe do thotë janë kryelartë mendjemdhaja, edhe po thotë hunnal munafiqat. Ato janë hipokritët. La yadkhulul jannata minhunna illa mithlu al-ghurab al-a'sam. Për tyre nuk hinë në xhenet veç një pakicë e vogël. Këto bërë ka sjell na e përkthim si pakicë, mi bërë ka sjell një shembull, ka thonë el-ghurab al-a'sam është ai korbi i cili do thot në këmbët e tij apo në pjesë të krahëve tina i ka disa pupla që janë të bardha. Do shumica e korbave ose sorrave kanë ngjyrë të zezë. Mirë po një pakicë e tyre do dhe kanë këtë cilësi. Kjo është shumë e rrallë me gjetë, po në mesën e korbave e sorrave që do thot krahët edhe këmbët e tyre i kanë të bardha, puplat e kështu me radhë. Prandaj këtu bëjmë kur e sjell këtë shembull, po do të më tregu që shumë pak për këtyre grave do të hyjnë në xhenet. Sigurisht që do thonë shumë pak për korbave, për sorrave i kanë këto këtë përshkrim që u përmend hadith pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Ngjashëm me këto ka hadithi tjetër ku pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka thonë inni ra'aytu an-nar wa ra'aytukunna akthara ahli an-nar. Thotë në vërtetë e kanë pas zjarrin e xhenemit. Ju ka drejtu grave, edhe kësaj e kanë pas që shumica e juve do të jenë pi banorëve të zjarrit. Pse shumica grave do të jenë pi banorëve të zjarrit? Nga se kur i shikojmë hadithet e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam që i numërojnë edhe i përmendin cilësitë e njerëzve të këqij që janë pi banorëve të zjarrit të xhenemit, e shohim që shumica e grave nuk i kushtojnë rëndësi edhe vëmendje këtyre cilësive. Po se kanë problem i vepru ato. Pra sikur ato nuk e llogarisin fare ose nuk mendojnë fare që në ditë do të dalin para Allahut subhanahu wa taala dhe do të dhajnë llogari. Shumica prej këtyre grave edhe i kanë dëgjuar këto hadithe të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Pra nuk mund të më thonë që nuk e ka arrit argumenti. Pra ato i dinë, i kanë dëgjuar mirë, po ton shqetësimi dhe qëllimi i parë sori i tyre është se si mi realizu dëshirat edhe tekat e tyre. Por nuk kushtojnë nësi ose si vënojnë, s'kan kur farë vëmendje për këto hadithet për janë, se kanë problem nëse i kundërshtojnë ato. Prandaj e shumë që për shembull pejgamberi sa i ka përmend disa cilësi të shortuara
për gruan. Për shembull ka thonë la'an Allahu an-namisa wal mutanammisa. Allah e mallkofta e grua që i nduk vetlat e tjerave, ajo grua që kërkon të ndukën vetlat e saj. Mi nuk vetlat. Shumica grave din këtë hadith se kanë lexuar dhe prapë veprojnë tonë. A pejgamberi sa bot Allah ka mallku këtë grua. La'an Allahu al-washima wal mustawshima. Allah mallkofta atë grua që bën tatuja tjerave, edhe ai grua që kërkon të bëhet tatuja. La'an Allahu al-mutashabbihati min an-nisa'i bir-rijal. Allah mallkofta ato gra që imitojnë dhe përngjasojnë burrave. Hadithe të shumta ku Allah subhanahu wa taala përmend disa cilësi të caktuara ose vepra të shëmtuara dhe të çortuara që i veprojnë gratë. Edhe po tregojnë se nëse ato i veprojnë atëherë do të jenë të mallkuara. Pra Allah ka bëj lanet me to. Lanet do thotë Allah i dëbon edhe i largon për mëshirës tij. Pa i dëgjojnë këto hadithe, mirë po megjithatë në farë mënyrë nuk ja unin edhe se kushtojnë rëndësi pse çka ka thënë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam. Po fare nuk e llogarit ose nuk mendon që një ditë do dalë para Allahut subhanahu wa taala, Allah do ta pyes për këto veprime. Po kjo gruaja nuk mendon fare se një ditë do të futet në një grop të rrët pranë varr, edhe do të hedhen mbi të dheu, edhe do të dalë para Zotit saj, para Allahut subhanahu wa taala. Pra sigur këto gjëra do të gratë i lexojnë mirë, po më njëherë i harrojnë edhe dalin prej mendjes tyre. Pra shqetësimin ose qëllimin kryesor kanë se si të zbukurohen, se si të stolisen, e kështu më radhë do thotë bëjnë vepra që e shkaktojnë ose e sjellin zemrimin edhe hidhrimin e Allahut subhanahu wa taala. Po vepra që janë mëkat ndaj Allahut edhe kundërshtim i urnave të tij. Pra, këto janë disa cilësi apo disa vepra të çortuara dhe të shëmtuara që nuk do të ketë gruaja e mirë edhe gruaja e devotshme bashkëshortja e mirë muslimane. Pra ajo vazhdimisht duhet të ketë kujdes që mos të veprojë njërin prej tyre. Prandaj kjo na kalon ose na çon në një cilësi tjetër të gruas muslimane ose gruas devotshme bashkëshortes mirë muslimane, që ajo do të sa më shumë të mësoj edhe të pajisit me dije rreth sunetit hadithit pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, sidomos ato hadithe që i përmendin këto cilësi të nënçmuara ose të shëmtuara të grave, në mënyrë që të ketë dije dhe të largohet prej tyre. Njeriu kur e mëson të keqen do të më mësu që mu largu, me pas kujdes, mos më ran të edhe mu largu prej saj. Qysh ka ardhur, do thotë në një poezi që e ka shkruar njëri prej të parëve tanë, ka thënë araftu sharra la li sharri walakin li tawqihi wa man lam ya'rif sharra min an-nas yaqa'u fihi. E ka mësu sherrin jo për me vepru sherrin, mi po më rrujt prej ti. Ai që nuk e njeh sherrin, ai bjen në të. Ai që nuk e njeh të keqen, ai bjen në të. Prandaj njeriu do të më mësut këqijat që mu largu edhe më rrujt prej tyre. Po të këqijat që kanë ardhur që kanë paralajmëruar prej tyre tekstet, pa Kurani dhe hadithi i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Për cilësive tjera që do të ketë gruaja e devotshme, pra bashkëshortja e mirë muslimane, është që nuk do të tregohet neglizhente sa i përket përmbushjes së drejtave të burrit saj, po të jep maksimumin mundin e saj që të jetë në shërbim të burrit saj. Do të ndalemi edhe të meditojmë rreth hadithit që transmetohet te Nesaiu prej Husain ibn Mihsan. Ai transmeton prej hallës tij, e cila ka pasur emrin Asma. Asela tregon se një ditë ka shkuar te pejgamberi sallallahu alaihi wasallam me pyet për një gjë të caktuar, edhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam do thotë ju ka përgjigj, edhe u mundu do thotë me ia plotësuat dëshirën saj. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam më njëherë pasoi ka thonë, "Edha tu zawjin anti?" A ki burti, a ki bashkëshort, a je martuar? Qalet na'am, ka thonë po. Pastaj pejgamberi ka thonë, "Kayfa anti lahu?" Si je ti në raport me to? Po cila është gjendja jote në raport me burrin saj, me burrin tënd? Sa i përmbush edhe i plotson drejtat edhe obligimet që i ka burri ndaj teje. Atëherë kjo është përgjigje, një përgjigje shumë të mirë, shumë të bukur. Ka thonë ma aluhu illa ma ajiztu anhu. Unë mundohem nuk tregona neglizhente edhe e mangt në të drejtat edhe hakun që ka burri jam ndaj meje, vetëm për atë që nuk ka mundësi me vepru. Pra ato që janë jashtë mundësive të mia, jashtë aftësive të mia, këto ndoshta nuk e përmbushin. Mirë, po ajo që është mundësinë time, mundësitë e mia edhe aftësitë e mia unë nuk tregona neglizhente, edhe mundohem me plotësu edhe me përmbush, do thotë mirë të plot.
Atëherë pejgamberi sa prapë i ka thonë, "Undhuri aina anti minhu." Shikoje se si është gjendja jote në raport me to. Shikoje mirë. Fa innahu jannatuki wa naruki. Ka se burri i saj është burri jot është xheneti edhe zjarri për ty. O xheneti jot edhe zjarri jot. Pra kur burri ose bashkëshorti bëhet xhenet për gruan ose zjarr për të. Gruaja do të ndalet ta kuptoj mirë këtë realitet, këtë vërtetë që ka thënë pejgamberi sa. Edhe vazhdimisht ja kujtoj vetes saj për çdo ditë. Këtë pyetje të pejgamberit sa ta çojnë në mendjen e saj. Pra sikur pejgamberi sa po i drejtohet asaj, "Aina anti lahu." Ku je ti në raport me burrin tonë, me bashkëshortin tonë? Kjo është një çështje shumë madhore për cilën po tërheq vërejtën pejgamberit sa. Pra ti ki obligime, ki detyra, ki do thot drejta që Allah subhanahu taala i ka ngarkuar mbi ty, drejtat burrit. Ti je robresha Allahu subhanahu taala. Mirë po do të ketë është një xhenet edhe një zjarr për ty. Allah subhanahu taala pra të ka urdhëruar të ka obligu që mi plotësu dhe mi përmbush këto drejta në raport me burrin e saj. Prandaj zbatoj ato, përmbushë, kryej ato në mënyrë plot, mënyrë të përkryer, atëra ai do të jetë xheneti për të. Mirë po nëse je mank një neglizhent edhe nuk e çon në vend këto urna dhe këto drejta të burrit ton, atëherë dije se ai do të jetë zjarri. Pra do të shkaku i kësaj do ta fiton zjarrin e dënimin e Allahut subhanahu. Për cilësive tjera të gruas së mirë, bashkëshortes së devotshme, është që ajo nuk do të stërmundoj dhe ta lodh burrin e saj sa i përket shpenzimeve. Pra gruaja nuk do të jetë një mjet i cili bën shpenzime të tepruara edhe shpërdoron pasurinë e burrit të saj. Po me bë masraf, me tepru. Allah subhanahu wa taala në surën Furqan ajetin 67 thotë: "Walladhina idha anfaqu lam yusrifu wa lam yaqturu wa kana bayna dhalika qawama." Kur i përshkruan cilësitë e besimtarëve të mirë, thotë janë ata të cilët kur shpenzojnë as nuk janë dorë lëshuar, as dorë shpuar. As dorë shtrënguar, as dorë shpuar. Mirë po thotë e ndjekin rrugën e mesme këtë çështje. Pra rreth saj gjithashtu do të ndalemi të meditojmë rreth një hadithi që është transmetuar prej Ebu Saidit edhe Xhabirit se pejgamberi sallallahu alajhi wasallam një ditë e ka marrë një hutbë në Ligjëron. Edhe ka zgjat shumë. Edhe aty ka përmend disa çështje të kësaj bote dhe botës tjetër. Pastaj ka thonë, e ka sjellë një ngjarje për rrëfim që ka ndodhur te Banu Israil. Thonë Awwalu ma halaka banu Israil an imra'at al-faqir kanat tukallifuhu min ath-thiyab aw as-sighi aw min as-sighati ma tukallifu imra'atu al-ghani. Thot fillimi i shkatrimit të Banu Israil ka fillu po atëherë kur gratë të varfërve kanë filluar me kërku prej burrave shpenzime ashtu si shpenzojnë gratë e pasur burrat e grave, do të pasurit për gratë e tyre. Pra gratë të varfëre kanë kërkuar pi burrave tyre që ata mi bëjnë të njëjtat shpenzime. Po të njëjtat rroba mi u blen, njëjtat stolisje, do thot ato zbukurimet e kështu me radhë, njëjtë siç veprojnë ose siç shpenzojnë pasanikët për gratë e tyre. Po pejgamberi sa thotë që këtu ka filluar shkatrimi i civilizimit të Banu Israilëve. Kur ata kanë filluar të kushtojnë rëndësi, do thotë gjërave të jashtme, zbukurimeve të jashtme, formaliteteve. Pra s'kan filluar, do thotë nuk e kanë kushtuar rëndësi rregullimet edhe përmirësimit të anës të brendshme shpirtërore, pra besimit edhe raportit me Allahun subhanahu wa taala. Pra këto kanë filluar gratë pra me kërku, me shtu kërkesat e tyre, do thotë të burrat e tyre me shtu pi shpenzimeve e kështu me radhë, ashtu siç veprojnë. Po tregon se kjo nuk ka qenë vetëm të pastrurit, mirë po edhe të dvashrit ka qenë kë fenomen i përhapur. Pastaj thot pejgamberi sallallahu alajhi wasallam që në mesën e tyre ka qenë një grua e cila ka qenë shtat shkurtër. Wattakhadhat rijlaini min khashab, ai ka marrë i ka marru ose i ka rregullu dy këpuca prej drurit. Pra ka dashur me qenë e gjatë sikurse pjesa tjetër e grave, nga se kjo ka qenë një gjë preferuar të Banu Israil, pra që gruaja me qenë e gjatë. Kjo ka dashur me hinë rendin e tyre grave që janë shtat gjata. Wa khataman lahu ghalqun wa tabqun wa hashathu miskan. Sa të gjithashtu ka shku për ata i fargatare dhe aja ka prodhu një unaz, cilën thotë e ka shpu, pasaj të ka vendos misk, e ka mbulu, pra ka mbyll,
Edhe kjo tregon këtu ka masraf, domethënë ka teprim në shpenzime. Thot wa kharajat bayna imra'atayn tawilatayn aw jasimatayn. Edhe ka dal pastaj dhe ka ecë bashkë me dy gra tjera që kanë qenë trup ndaj ose shtat gjata. Pra ka hyrë mbi këto kpucat e drurit, edhe ka filluar me ecë në mesën e tyre. Fa ba'athu insanan yatba'uhunna. Pastaj ka dërguar një njerëz me shikues se kush është kjo gruaja e re, se ka njoft pra, që është do të thonë e gjata, ka ardhur si në mesën e grave gjata. Edhe prap thot fa arafat tawilatayn wa lam ya'rif sahib ar-rijlayn min khashab. Thot ai që ka shkuar i përsjell, pra pi beno Israel ai ka njoftu dy gjatat mirë, po prap kët shkurtën që ka bë kët hilën, kët mashtrimin nuk e ka njoft. Pastaj ka një hadithe tjera që ajo kur ka klu pranë njerëzve, pra në tubimeve tyre kështu me radhë, pra kët parfumin misk është parfumi pilloje më të mira, thot e ka lëviz dorën edhe pastaj misku përhap. Do thotë në këtë mënyrë ka dëshiruar që me tërheq vëmendjen e burrave të huaj. Pasi do të thotë, do thotë kjo është një prej llojeve që po i përmend pejgamberi sa për teprimeve në shpenzime, po për shpërdorimit të pasurisë, edhe po tregon se do thotë këta njerëz nuk kanë qenë të kënaqur me atë që Allah subhanahu taala ka furnizuar. Kjo gruaj nuk ka qenë të kënaqur me atë krem që ja ka dhënë Allahu subhanahu taala. Mirë, po gjithashtu po tregon se kjo ka qenë piknisja shkatrimit tyre. Po përndon në atë rrezikun që edhe ju si musliman, si umat i pejgamberit sa mos i veproni këto gjëra ose mos filloni mi veprun nga se këto do të jetë shkatrimi juaj. Pi cilësive tjera të gruas së mirë apo bashkëshortes së mirë është që ajo nuk do të mohoj dhuntitë dhe mirësitë e burrit saj ndaj saj, po burrit saj. Po nuk lejohet mi mohu ato, mi bë kufër. Çdo e mirë nimet që i ka ardhur prej burrit saj. Hadith pejgamberi sa ka thonë la yashkuri Allah man la yashkuri nas. Nuk llogaritet falëndërues ndaj Allahut ai që nuk i falënderon njerëzit. E për këto ka ardhur hadithe të tjera, pyetën e hadithit që transmeton Buhariu në librin e tij Al-Adab wal-Mufrad prej Esma bint Yazid, e cila tregon se pejgamberi sa ka kaluar janë nga disa grave dhe ka thonë iyakum wa kufra al-mun'imin. Keni kujdes mos i mohoni të mirat e bamirësve. Pastaj kanë pyet çysh mohohen mirat e bamirësve. Ka thonë la'alla ihdakunna tatulu aymatuha. Ka mundësi që ndonjëherë për juve të zgjatet të shtyhet martesa, po nuk martohet një kohë gjatë. Min abawayha, pra për shkak të prindërve të saj. Thumma yarzuquha Allahu zawjan wa yarzuquha minhu waladan. Pastaj thot Allah subhanahu wa taala furnizon edhe ja mundson u martu me një burr. Pastaj e furnizon edhe me fëmijë. Fa taghdabu al-ghadbata. Pastaj ajo zemrohet. Pra zemrohet ose hidhrohet. Fa takfur edhe kështu e mohon të mirat e burrit saj, fa taqulu ma ra'aytu minka khayran. Qata i thot burrit saj s'kam pa kur farmirësie pe teje kur. Po kur farë e mirë s'm ka ardhur pe teje kur. Në sunenin e Nesaiut ka ardhur Abdullah ibn Amrit i cili tregon se pejgamberi sa ka thonë la yanzurullahu ila imra'atin la tashkuru li zawjiha wa hiya la tastaghni anhu. Allah nuk e shikon një grua e cila nuk e falenderon, nuk është mirënjohëse ndaj burrit saj, përderisa ata është nevojtare për të. Për cilësive tjera është që gruaja duhet me respektu burrin e saj, edhe me njoft hakun edhe pozitën që Allah subhanahu taala ka dhënë burrit saj. Por këto ka ardhur hadithe të shumta. Prej tyre është hadithi që transmetohet te Tabaraniu, pra në Mujamul Kabir, pe Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma, e cili tregon se pejgamberi sa sa ka thënë la amuru ahadan an yasjuda li ahad. Nuk e lejoj që askush të bëjë sejdë dikujt tjetër. Walau amartu ahadan an yasjuda li ahadin la amartu al-mar'ata an tasjuda li zawjiha. Sikur ta urnaja dikon që të bien sejdë dikujt, atë do ta urnaja gruan që të bien sejdë burrit saj. Po ashtu në njëjtin libër transmetohet prej Zeid ibn Arqam se Muadhi radhiyallahu anhu ka thënë: "Ya Rasulullah, ra'ayta ahla al-kitab yasjuduna li asafiqatihim wa batariqatihim. Afala nasjudu lak?" Ka i dërguar Allahu te pa i start të librit, po i bojnë sejdë priftrinëve dhe krye peshkovëve tyre. A na lejo të dhënë me të bëj sejdë ty? Po si shaj respekti? Atëherë pejgamberi ka thonë gjashtë me këto. Law kuntu amuran ahadan an yasjuda li ahadin la amartu al-mar'ata an tasjuda li zawjiha. Sikur ta urnaja dikon miran sejdë dikujt tjetër, atëherë do ta urnaja gruan që të bien sejdë burrit saj.
ولا تؤدي المرأة حق زوجها حتى لو سألها نفسها على قتب لأطاعته. Thotë edhe gruaja nuk e plotson hakun drejtën e burrit saj, nuk e përmush. Thotë edhe nëse burri i saj kërkon marrëdhënie intime kur ajo fillon me ndjej dhimbjet e lindjes. Edhe atëherë nuk e plotson më do drejtën e saj. E sidomos do thotë haku dhe drejta e burrit shtohet edhe më shumë kur ajo është prej besimtarëve të devotshëm. Për atyre që kanë frikë Allahut subhanahu wa taala, për atyre që mundohen me rujt e I kushtojnë kujdes ibadetet e adhurimit ndaj Allahut subhanahu wa taala. Pastaj në Sunenin e Tirmidhit dhe Ibn Majahs për Imam ibn Jabeli transmetohet se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë la tu'dhi imra'atun zawjaha fi dunya illa qalat zawjatuhu min al-hur al-'ain la tu'dhihi qatalaki Allah fa inma huwa 'indaka dakhilun yushiku an yufariqaka ilayna. Thasar që gruaja e lëndon burrin e saj në këtë botë, atëherë thot gruaja e tij prej hurijave të xhenetit I thot mos e lëndo dhe mos e ofendo Zotit vraft, nga se ai te është të thot përkohësisht edhe shumë shpejt do të vijë tek ne. Po dietarët thonë që vërtet këtë hadith ka një paralajmërim të madh, edhe të rënd për gratë, të cilët I zemrojnë apo I lëndojnë burrat e tyre. Gjithashtu për cilësive tjera të gruas mirë është që nëse Allahu subhanahu wa taala e begaton këtë grua me fëmijë, pra e furnizon me fëmijë edhe e begaton me fëmijë të shumta, atëherë ai do të mundohet që të mbajë drejtësi mes fëmijëve të saj. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë i'dilu baina auladikum, tregoni drejt do thot në raport me fëmijët e juaj, po me krejt fëmijët e juaj. Edhe këto ka përmend pejgamberi sa 3 herë. Edhe dietarët thonë që do të tregosh I drejt madje edhe në puthjet. Po nëse në fëmijë puth 2 herë edhe tjetrin do të më puth 2 herë, kështu më radhë mos flasim për gjëra tjera, po gjithmonë do të I përmbash drejtësisë në raport me fëmijët e tu. Për cilësive tjera të gruas së mirë dhe devotshme është se ajo do të qëndrojë në shtëpinë e saj. Po nuk do të jetë për aty në grave që vazhdimisht dalë dhe hyn në shtëpi. Nëse dal për ndonjë nevojë domosdoshme, atëherë nuk do të dalë qysh sa më lart e stolisur apo e parfumosur e kështu me radhë. Po ashtu kur dal prej shtëpisë saj duhet ta ul shikimin e saj dhe ta ruaj nderin e saj. Për këto I përmendëm disa prej haditheve më lart. Mirë, po këtu mund të cekim në hadith tjetër që hartë të Tabaraniu prej Salim në Abdullah ibn Umerit, e kypi prapi Abdullah ibn Umerit për babës tij, I cili tregon se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë el mar'atu awra, gruaja është avrat. Wa innaha idha kharajat istashrafaha ash-shaytan. Prandaj kur dal prej shtëpisë saj, atëherë shejtani sa më lart e bën synim objektiv të tij. Wa innaha la takunu aqrabu ila Allah, la takunu aqraba ila Allah minha fi qa'ri baytiha. Dhe gruaja thot në asnjë pozitë ose në asnjë vend nuk është më afër Zotit të saj se sa kur qëndron në shtëpinë e saj. Po këtu gruaja është në adhurim të plotë edhe më afër me Allahun, me Zotin e saj kur qëndron në shtëpinë e saj. A nëse dal, sa mbat objektivi shejtanit, që shpjegoj më lart, do thotë çaj për më saj mundohet me fut fitne, do thotë edhe përçamje ose joshje në mesin e njerëzve po me korruptu shoqëritë islame. Për cilësive tjera që me to po e përmbyllim këtë ders, që do t'i ketë bashkëshortja mirë edhe devotshme, është që asaj nuk I lejohet mi përhap sekretet edhe të fshehtat e burrit saj. Po ato gjëra që janë të veçanta mes saj edhe mes burrit saj. Edhe nëse ndodh mes tyre që mos të ketë harmoni apo edhe nëse do thotë vjen deri te ndarja, atëra asaj nuk I lejohet do thotë I shpërndaj ose të përhapi ato sekrete që I ka pasur me burrin saj. Por do ta ketë frikë Allahun subhanahu teala në këtë aspekt. E njëjta gjë vlen edhe për burrin, mirë po përdorni sa tema është për gruan, atëherë kjo do të jetë një prej cilësive të bashkëshortës së mirë. Për këtë është transmetuar një hadith te Imam Ahmedi pra Esma bint Yazid, e cila tregon se thotë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam në ditë ishin disa prej burrave dhe grave tulur. Atër pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka thonë, I ka pyet la'alla rajulan yaqulu ma yaf'alu bi ahlihi wa la'alla imra'atan tukhbiru bima fa'alat ma'a zawjiha. Ka ndoshta ndodh që në mesin jush ka të atill
që tregon se çka ka vepruar me familjen e tij, me gruan e tij, apo edhe ndonjë gruaje që i tregon pra shoqeve saj se çfarë ka vepruar me burrin e saj. Thot va aramul qawm, edhe ata kanë hesht. Pra e kanë ditë se kjo ka ndodhur mes në tyre dhe kanë hesht, pra e kanë ul kokat e tyre dhe kanë hesht. Atëherë kjo Esma bint Yazid ka thonë i wallahi ya rasulullah. Po pasha Allah, kështu ndodhoi i dërguari i Allahut. Wa innahun la yakulna wa innahum la yaf'alun. Thot gratë flasin kësaj gjëra. Edhe burrat veprojnë këtë mënyrë. Pra këto për shumë që ajo spari ka fillu i ka përmend gratë që ato flasin rreth këtyre gjërave. Ka se kjo është një gjë që më shumë të ndodh mesin e grave. Po kur është me shoqet e saj, me kolegët e saj e kështu me radhë, pra nuk i kushton fare kujdes kësaj çështje. Po nuk i do thot nuk i kushton do thot vëmendje dhe e merr si të lehtë. Do thot që mi tregu gjitha ato gjëra që kanë ndodhur pra pe sekreteve ose gjërave të shata që ndodhin mes burrit dhe grus. Edhe njëjtë ndodhe mes burrave, mirë po që kjo më shumë është e përhapur te gratë. Atëherë pejgamberi sa ka thonë la taf'alu, mos veprani kështu. Po është e ndaluar. Fa inna ma dhalika mathalu ash-shaytan, laqiya shaytanatan fi tariqin fa ghashiyaha wan nasu yanzurun. Ka se kush vepron kështu thotë është njëjtë sikur se shembulli i shejtanit i cili bën marrëdhënie intime me një shejtan tjetër në rrugë, do të thënë publik, në mesin e njerëzve dhe ata e shikojnë. Po kjo është cilësia e asaj gruaje apo atij burri i cili do thotë i përhapin të fshehtat edhe misteret për ato gjërat sekrete që janë në mesin e tyre. Pra sikur se kur shejtani me një shejtane bëjnë marrëdhënie intime në rrugë, edhe njerëz të shikojnë. Pra këto ishin disa prej cilësive që ju përmend ose në ajete apo shumica në pamë që janë hadithet pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Megjithatë këto hadithe që kemi lexuar këto dy derset e fundit janë hadithe të sakta. Tanë që Sheikh Albani Allah më shërofti ka vlerësuar si sahih si sakta. Edhe po e pamë që vërtet janë hadithe të dobishme, madhështore dhe të rëndësishme në këtë temë. Pra qëllimi do thotë i këtij dersi është që pa njerëz të jenë të njoftuar, sidomos do thotë gratë edhe bashkëshortët të jenë të njoftuara me këto hadithe të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam që me ditë se si do të jenë cilësitë e bashkëshortës të mirë dhe devotshme dhe përmes këtyre haditheve, përmes këtyre cilësive pra me përmirësuar jetën bashkëshortore, sidomos për shkak se do thonë në këtë botën, po edhe tek ne veçanërisht do thotë janë shtuar ankesat ose do thotë ato problemet bashkëshortore. Në fund e lutim Allah subhanahu wa taala me emrat e tij të bukur dhe cilësitë e tij të përkryera që do thotë gjithë na udhëzojnë në rrugën e drejtë, edhe ato që mësojmë të jetë argument për neve, jo kundër neve. Pra që Allah subhanahu wa taala na beqatoj dhe na bekoj në fjalët tona, në veprat tona, në kohën tonë, të bashkëshortët tona dhe pasardhësit tonë. Allahu a'lam wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa sallam.